Çantat janë vendosur mbi bankat shkollore. Por ato su takojnë nxënësve, kjo pasi që për shkak të grevës së mësimdhënësve, shkuarja në shkollë po pamundsohet rreth 320.000 fëmijëve kosovar. E për të simbolizuar krejt këtë situatë në formë ilustrimi, u krijua ky instalacion në Shishin e Prishtinës nga Koalicioni i OJQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve. Këtu mbrapa çdo karrige u vendosën mesazhe për dëmet që po u shkaktuan nxënësve që janë privuar nga e drejta e shkollimit tash një muaj. Një klasë e zbrazët, me banka dhe karika të zbrasta, për të simbolizuar dhe për të shprehur reagimin, për edhe paknacin dhe revoltën tonë për situatën e krijuar me procesin mësimor në Kosovë, me procesin mësimor prapë në shkollat. Tash janë tri javë që rreth 320.000 fëmijë janë jashtë bankave shkollore. Antarja kësaj organizate, i cilësën si të pariparueshme dëmet që vetë u janë shkaktuar fëmijëve. Sigurisht që mungesat e mëdha të orëve të mësimit që është shumë vështirë të kompenzohen, aq më shumë të gjeneratat e reja që fillojnë për herë të parë. Kësaj radhe kemi edhe grup moshën shumë djeshme, prej lindjes deri në 5 vjeç edhe grup moshat parashkollore, që ndikimi në zhvillimin e tyre të përgjithshëm është tejet i dëmshëm. Në këtë aksion që u bën në sheshin para qeverisë, erdhi edhe një zgjosh. Ylber Tufa këtu i shpalosi shqetësimet e tij për kompenzimin e mësimet, për dy mbesat e tij, anisën dhe duan, si dhe për gjithë fëmijët tjerë në vend. Deri tani thuja se e kemi në humbur një muaj. Kur do të mrin nxënësit, kur do ta mrin atë një muajshin? Me sistem të shpejtuar të ligjëratave, me orar të cungum apo me orar të shtuam? Po mendoj që ky vit faktikisht ka me qeni dështum. Mësimdhënësit kosovar janë në grevë për shkak të mosplotësimit të kërkesës së tyre për shtesën prej 100 eurosh, si dhe miratimin e ligjit të pagave. Edhe pas shumë takimesh midis sindikatës së arsimit të qeverisë, nuk është gjetur një kompromis që greva në arsim të marrë fund.